Lë të hëzën, mos u dëshpëro. Nëse njerëzit të kanë thyer zemrën, mos u dëshpëro. A nuk ka urdhëruar mëshirë ploti? Unë jam me zemrat e thyera. Pse brengos shpirtin nëse është kështu? Nëse do të ndriçosh si dita, digje nefsin tënd të zi si nata. Thuaj që kam një hall. Halli është buraku që e çon njeriu tek i vërteti, por ti këtë nuk e di. Mos mendo se hall ke vetëm ti. Duhet të dish se ka të tjerë që hallin tënd e quajnë mirësi. Mos e humb shpresën. Kujto Jusufin, atje ku ndodhet halli, atje shkon dhe zgjidhja. Atje ku ka varfëri, atje shkon mirësia. Atje ku ka pyetje, atje ka dhe përgjigje. Atje ku ndodhet ania, atje është dhe ujë. Kërko ujin. Arri etjen që ujrat të derdhen nga poshtë e nga lartë. Pasuria e kësaj bote është buzqeshja e Allahut. Shikoj atë, por mos u de. La tahzan, mos u dëshpëro. Detin lumi nuk e nxë. E oqeanin deti se nxë. Ati që s'është i dashuruar, edhe po t'ja shpjegosh nuk kupton unë e ti. E nëse do thoje është rrugë për të gjetur të vërtetin, s'do të beson të njëri. A i që nuk ka një grimës dijel në zemrën e vetë, nuk digjet, nuk mund të digjet, mos u dëshpëro se të është thyrë këmba. Mbase në vend të këmba së thyrë që të mori, Allahu do të japë flatra. Mos u dëshpëro se ke ngelur në fund të pusit. Mos haro, Jusufi doli nga pusi e u bë mbreti e Egjiptit. Nëse bëhet diçka që ke dëshiruar, ka një të mirë. E nëse zbëhet, ka 1000 të mira. E shkuara dhe ardhmja është sipas njerëzit, sepse bota e së vërtetës është një, ndërsa kjo botë është një ëndër. Mos hamenso moj zemër e brengosur, edhe nëse të pritet dora në ëndër mos u frikso. Dora jote është në vend. Nëse kjo botë është një ëndër, edhe fatkeqësitë që po jeton janë të përkohshme. Pse mërzitesh? Kur çdo gjë të vi furishëm mbi ty në një pikë që s'duron dot, mos guxo të heqësh dorë. Sepse ajo është pika ku ndryshon kahu i ngjarjeve. Libri i kësaj bote, i këtij universi je ti. Hap dhe lexo veten o zemër e brengosur. Qoshja më e largët e universit është një pikë brenda teje, por ti as që je i vetëdijshëm. Çfarë do që të jetë halli yt, mos u frikso. Mjafton që shpresa jote të jetë Allahu. Kur çdo kush të besojë në diçka, besimi yt të jetë në Allah. Asnjë mëkat s'është më i madh se mëshira e pafund e Allahut, por prap se prap, ti shiko mos të bësh gjunahe. La tahzan, mos u dëshpëro. Çfarë do që të jetë halli yt, merr abdesi një frymë dhe shtroj një sexhade në qoshet e dhomës, ulu dhe qaj. Nëse dëshiron mos fol fare, mos harroj që ai të di ty dhe hallet e tua më mirë se ti. Kur të bësh dua, ngri duart me një zemër të thyer, sepse mëshira dhe mirësia e Allahut përqafojnë njeriu me zemër të thyer. Qëllimi njeriu që i bie me shkop qëlimit nuk është të rrah qëlimin, por të përzër pluhurin, o zemër e brengosur. Apo mërzitesh që Allahu po të pastron pluhurin? La tahzan, mos u dëshpëro. Nëse diçka nuk bëhet, nuk bëhet sepse do të ndodhë diçka më e mirë se ajo, ose sepse është diçka që nuk duhet të ndodhë. Shikoj këta zot që fluturojnë, as mbjellin e as korrin. Allahu që mendon furnizimin e tyre, a mendon se do të harroj ty? Mjafton që ti të dish të kërkosh. Kur belat bijen si shira të rëmbyrë, vetëm ata që arrin të mbajnë kokën lartë shkruhen në listën e dashurisë. Ndërtimi ndodhet brenda rënimit. Rregullimi është brenda prishjes. Dëshira ndodhet në të mos dëshiruarit. Ekzistenca fshihet brenda mos ekzistencës. Sa keq njeriu të mos gjedh, do të me zemrës dhe mendjes. Sa keq është kur koha të jenë afër sa një çast dhe larg sa një shekull. Dhe a e di sa e dhimbshme është njeriu mos të shpjegoj dot atë që di. Të thot unë e të hesht, të thot ti e të qaj. La tahzan, mos u dëshpëro. Nëse ti ecën në rrugën drejt të vërtetit, të hapin rrugën e të lehtësojnë. Nëse tretesh në ekzistencën e të vërtetit, të kthejnë në ekzistencën e vërtet. Nëse shpëton nga uni, rritesh aq shumë sa të nxën botët. Dhe pikrisht atëherë ty ta tregojnë vetë veten, pa ty. Një emër tjetër i dashurisë është durim. Durimi ndaj urisë e ka emrin agjërim. Durimi ndaj dhimbjes e ka emrin trimëri. Durimi ndaj njerëzve e ka emrin tolerancë. Durimi ndaj dëshirës e ka emrin dua. Durimi ndaj ndjenjave e ka emrin lot. Durimi ndaj mallit e ka emrin përmallim.
La tahzan, mos u dëshpëro, çdo dua nga Allahu e dua, nëse jep nga mallështia e ti, nëse se jep është provimi im. Nëse kërkon diçka nga Allahu, dera hapet, mjafton që ti të dish ti biesh derës. E nëse do thuash kur, atë se di. Por mos e humb shpresën, mjafton të dish të qëndrosh përpara derës së ti.